Nuk e ka pi cigare në udhë. Në punë kanë punu ka 8 orë, vëllezërit tanë, vëllezërit tanë, të afërmit e mi, kanë punu në KEK, kanë punu nëpër kooperativa të ndryshme të shtetit në atë kohë të ish Jugosllavisë dhe kanë pas pjesë të madhe të punëtorëve serbë. Në mujin Ramazan, serbi de facto ka agjëru, sepse kurrë nuk ka hangër drekë në prani të shqiptarëve. Kurrë s'ka hangër drekë prani shqiptarëve. Tani, tregom ti mua, a respekt ma i madh është ai, apo kohët sodit, ku le që han para teje, po edhe ta injoron, ta shan edhe ta nënçmon fenë e Ramazan e krejt. Cila është ma në rregull? Cila është ma tolerancë këtu, ma mirëkuptim? Ani pse s'na pengon neve, ai për vete ka, por do ta respektosh tjetrën o vlla. Se këto janë vlera, mbi të gjitha njeriu është i ndërtuar dhe bëhet njeri me vlera, jo pse është mish e gjak, dhe jo pse është i bukur e i bardhë, dhe jo pse është mashkull e femër, dhe jo pse edhe ka shkollë që besa. Se shkolla kanë thonë vjetrit, shkollë me shkollë të bën, ama njeri nuk të bën shkolla. Të lutem, shkolla nuk të bën njeri, njeri të bëjnë vlerat tua, vlerat fetare, vlerat kombëtare, vlerat e familjes, kultura, që të cilën e merr ti dhe për vete, për familje, për shoqëri, dhe për mbarë njerëzimin, o vlla, jena njerëz, ne jena njerëz, o vlla, jena njerëz, njeri është emën i madh, Është emni më i çmuar që ka çmu Zoti në tokë dhe ka ngritur më shumë se çdo krijesë tjetër. Andaj do ta respektojmë. Në aspekt.